Një zjerë ka përfshirë shkollën e Minduraku në Tiranë rreth orës 8:45 minuta. Menjëherë është urdhëruar evakuimi i nxënësve nga klasa dhe më pas është bërë mundur ndërhyrja e shërbimit zjarfikës. Shkak i zjarrit është bërë djegje e panelit qendror të shpërndarjes së energjisë elektrike, si pasojë mbi ngarkesës dhe cilësisë së dobët të panelit. Për pasojë gjithë shkolla ka mbetur pa energji elektrike ndërsa mësimi është pezulluar. Djegja e panelit qendror të shpërndarjes së energjisë elektrike u bë shkak edhe për një zjarr që shpërtheu mes ditën e së martës në kopshtin numër 45 në Selit. Sipas ekspertëve, zjarri në panel ishte shkaktuar nga amortizimi i rrjetit dhe mbi ngarkesa e tij.